Mirëmbrëma, jena sërish këtu me Rozarën e Meditume. Sonte është, si që dim, festa Shën Markut, kështu që gëzuar gjithë atyre që kanë lindë në të ditë dhe që kanë këtë emër. Dua t'ju uroj gjithë ato pra që kanë emër Marku. Po ashtu, duhet të them që Marko është një nga katër ungjilltarët, i cili na ka transmetuar ungjillin e tij, që është i frymzuar krejt nga Shën Pietri, pasi ishte nxënës i Shën Pietrit Marku. Por nuk është vetëm një festë, pasi sapo kemi hyrë edhe në vigjilin e festës së Zojës së Këshillit Mirë. Po, është pranë, është nesër, Zoja e Këshillit Mirë. Shumë prej nesh njohin mirë, besoj, historinë e saj, që nesër kam dëshirë të shkruaj në detaj, për ata që kanë dëshirë, pra është dita e nesër, me është dita e Zojës së Këshillit Mirë. Zoja e Këshillit Mirë është një nga titujt me cilin nderohet prej shekujsh Zoja Bekume, nana Jezusit, dhe përfaqësohet nga kjo pikturë që shikojmë këtu në këtë foto. Në këtë foto, pra, kjo është Zoja e Këshillit Mirë, edhe është një pikturë mrekullueshme për historinë e saj dhe për ndodhit që kanë ndodhur rreth saj. Po e kam vënë këtë pikturë pra pikërisht sepse nesër është festa e Zojës së Këshillit Mirë. Po ashtu, historikisht Zoja e Këshillit Mirë gjendej në Shqipëri, gjendej në Shkodër, në shenjtërorin që ndodhet në hyrje Shkodrës, nuk e di nëse ndonjëri prej jush ka qenë aty prezant, që mban njëtin emër. Por aty dëshmen ndodhet vetëm një kopje, sepse në fakt piktura originale ndodhet në Gjenacano, në provincë të Romës, edhe ruhet nga Fretrit Agostinian. Është në të vërtet një piktur të jetë e bugur, të jetë e mrekullueshme. Kam qenë vetë personalisht të Zoja e Këshillit Mirë në Gjenacano të Romës, edhe po ndalem ka shumë të Zoja e Këshillit Mirë, sepse sikur e dim është mbrojtësja Shqipërisë, Zoja e Këshillit Mirë, pra ka një rol themelor për popullin tonë. Edhe përsëris nesër është pra festa e Zojës së Këshillit Mirë. Pra le të vëmë sot në mbrojtjen e saj veçantë, ne që po lutemi, mjetet tona, njerëzit tonë dashur dhe gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Ti lutemi Zojës së Këshillit Mirë edhe për të smurët, për mjekët, infermierët dhe për gjithë ata që kujdesen për këto në këtë kohë vështirë. Dhe le të filloj meditimin e një shfaqje tjetër të Jezusit, kena thënë që do meditojmë shfaqjet e Jezusit. Sa herë është shfaqja që ai bën pasi është ringjallur dishepujve të tij, nxënësve të tij të Emausit. Të fillojmë meditimin. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Misteri i parë. Dishepujt e Emausit largohen nga Jeruzalemi. Nga Luka 24, vargje 13 deri në 16. Po atë ditë, dy nga ata po shkonin drejt një fshati me emër Emaus, 60 stade larg Jeruzalemit, dhe ata po bisedonin midis tyre për gjitha ato që kishin ndodhur. Dhe ndodhi që ndërsa po flisnin dhe bisedonin bashk, vetë Jezusi u ofrua dhe nisi të ecë me ta. Por sytë tyre ishin të penguar, kështu që të mos e njihnin. Jemi praktikisht në djelën e madhe të pashkve, normalisht po kthehemi mrapsht pra 2000 ca vite, edhe le të lokalizohemi me njëherë aty ku jemi, pra ku ndodhë kjo që po meditojmë. Në të djelën e madhe të pashkve, pra është një djelë, që ne dim që është djela e pashkve, kemi dy dishepuj, pra dy nxënës të Jezusit që e ndiqin atë me shumë dashuri tashmë prej 3 vitësh. Që i shkur, pra, ky mjeshtri i tyre, Jezusi, prej Nazaretit, kishte filluar jetën e vetë publike, që ka zgjat 3 vite, si që dim. Ishin shumë të lidhur pas ti, e ndiqin kudo dhe besonin shumë në të. Këtë e kuptojmë, sepse na e tregon, pra, edhe mënyrës e si ato po largohen në Jeruzalemi. Edhe ishin edhe besonin faktin sa i ishte me të vërtet Mesia, sa i do shpëton të Izraelin, pra, kjo është Mesia, pra, do të shpëton të edhe ato dy vetë. Edhe në fakt e kishin njek kudo, se thot ishin dy shepuj, pra e kishin njek deri te momenti kur kishte ngrit Lazarin nga varri, që e ka ringjallë pas 4 ditësh, ë.
Edhe gjithçka kishte qenë super, mund të themi deri në atë pikë, se edhe ato kishin minu, me të vërtetë ky është Mesia, me të vërtetë ai që do na shpëtoi, është shumë i madh, o çfarë mrekullish ka bërë për ne. Edhe ishin shumë kënaqur deri në momentin e të premtes së madhe. Pra para 3 ditësh, sepse jemi fut në kohën e hapësirë, jemi fut aty. Pra para ishin shumë të kënaqur deri para të premtes së madhe, që kishte ndodhur tragjedia e vërtetë. Që mjeshtrin pra atyre e kishin tratu, e kishin arrestu, fshikullu, godit në gjithë anët, e pasaj kishin ba me vdek në kryq. Ashtu, sikur gjithë tjerët vdekshmit, bilës edhe ma kesh, sepse kishin kryqzub bashkë me dy hajduta. Kjo është pra historia, me pak fjalë, që ato pohe në kthejnë mrapsht, më thanë, në mendin e tyre. Gjithë dishepët dhe të afrmit e ti e kishin braktis në atë moment, për bilës edhe njani për tyre, pra, që quhej Mark, tani kujdes me këtë detajt vogël, njëri prej tyre që quhej Mark, kishte bërë skandal, për frikës kishte dal i mbështjellur me një qafë të bardhë, rojet ishin mundu me kap, edhe ai ishte largu me vrap lakuriç, duke ja lënë qafin në dorë rojeve. Edhe, nuk është kjo një fantazie imja, por përshkruhet me të vërtet në ungjillin e Markut, edhe gjithë janë dakord, gjithë teologët, që ai për cilin flitet është pikërisht vetë ungjilltari Marku, pra është shën Marku që përvistojmë sot si shenjt. Edhe ai vetë përshkruan pra këtë skenë, me të vërtet tragjikomike kjo skenë që sa po thash. Që ai del pra lakuriç, shon çorçafin e ikën lakuriç për i frike. Edhe çarpulash mund mënojmë tek ton zansit e ti, ha, çarpulash. Se disi si ka arrit me zgjat se nxan stil, mund mënoj. Mund t'jen duke menu dhe këto dishepoj. Nese, pra këto dishepoj tashi ishin krejt zhgënyum nga mjeshtri që s'kishte ditë më mrojt. Nëse kishte ditë me, ka në rinjall të nata njërës, s'ka ditë më mrojt vetën. Ishin zhgënyum edhe të mërzitën me aposit. Sepse ato që kishin nejt 3 vite me ta, edhe gjithka kishin mësu edhe në fund të kanë braktis. Shkurt, zhgënyim total. Shkatru moralisht, demoralizum, mërzitën. Edhe që bëjnë të dy dyshepoj vendosi që të largohen, sepse gjithçka mori fund. Problemi ishin edhe të presikotum, ka edhe një gjë më tepër nga skribat edhe nga më të mëdhejt, kështu që prandaj vendosin edhe që të largohen Jeruzalemi, edhe për mu largu edhe nga frika, nga tmerri, pra, se tashmë ka marrë gjithçka fund, dhe ato të presikotohen. Edhe drejtohen drejt, na thot shkrimi shenjt, Emausit, që është ky fshat rreth 20 km nga Jeruzalemi, ndoshta është fshati i tyre i origjinës, sepse kanë shpinë aty, nga që do ta shikojmë më tej pse themi që kanë shpinë aty. Por pra mendoj që është fshati i tyre i origjinës. Ecim pra, të imagjinojmë tani gjatë kësaj rrugë të kaldërmt, është një mazdite normalisht. Edhe do ta kuptojmë edhe pastaj duke medituar gjithnjë më tej pse është mazdite. Dielli po ju pjek fytyrën, ai dielli mazdites. Si e nam pramverë, mes të pramverës, edhe përmësisht nga gjendja tyre brendshme që nuk reflektohet as pak se është ditë e bukur, ai vazhdon të dryqoj. Edhe ato janë shumë bezdisëm fa nga kjo situatë, sepse duket sa dili, edhe dili vetë i shqetson, edhe të donin të ishte shi, re, bor, stohi. Mund të themi të donin të ishte si kur e kanë zemën ato, të donin të ishte koha. Rrugës shkëmbej në e fjalë, mund t'imaginojmë që tek shkëmbej në e fjalë tek tuk me njëni tjetrin, si ato bisedat që në që se keni parasysh që i bajmë ashtu këtë hajtë ma sa me thanë, por që në fakt nuk është se kena shumë qef me folë me dikan apo me një gjudi kanë. Thjesht, kena qef ma shumë me nejtë vetëm, brenda në rëdrishtimin tonë. E kështu janë edhe dishepit, pra, në këtë gjendje shpirtërore, për vetë se gjendje, pra, fizike edhe shpirtërore të tilë. Duke ecë rrugës së kaldrëmt me ca kaçube, mund të imagjinojmë ne këtej me lulet e para që po çelin sepse është pranverë, ndërkohë që kapin në një frut dardh apo portokalli që ka rrugës, janë frute tipike të asaj stine. Ç'a ndodhi? Ndodh që pa pritmas nga hiçi, si dimas vetë se ka del tash, as ato se din, u del një i ri. Është pak a shumë 30 vjeçar, i gjatë me flokë gjata, me fytyrë tamël, me ca sy që u kujtojnë diçka të largët. Por, në fakt, të dishepat e s'kanë të rezin mu nalë me vështru mirë, sepse janë zonën, mund të imaginëm se janë krejt zonën mënimet e tyre, kërë i parësysh ato situatët, kur njëri u është ba, brenda në mënimet e tyre, në arsjetymet e tyre, sa nuk e venë e që kërë ju, që u fletë, në thotë shkrimi shenjt, është vetë Jezusi, pra Luka në thotë është vetë Jezusi.
italisht është e koma dhe më bukur, Jezu in persona, pra është vetë Jezusi, personalisht, e një arzakonshme kjo. Edhe imaginoni të shi këture në zanzve, vetë Jezusi me cilin kishin qëndru 3 vite, thamë resht, u shfaqet, por që në thot Luka? Në thot Luka, sytë tyre ishin të penguar kështu që të mos e njihnin. E këtu do të dajet ndalesha pak, do ndalem pak tani, edhe pasaj do lidhëm si do mos në misterin, në misteret e mëtejshme. Sepse është pikërisht argumenti që po bani me ca vlezër të komunitetit dje, jo ma larkë se dje pra, po sepse komenti që sytë tyre ishin penguar, shumica e kanë komentu si e kishin zemën e myllën, edhe kjo është e vërtet, është e vërtet. Pasi, e thamë, ishin tepër zhytur në arsyetimet e tyre njerëzore dhe zhytur në emocione negative, pesimiste, zhgënjimi, trishtimi, dëshpërimi. Por Luka na thot diçka tjetër që jo më larg se dje pra e diskutova me këto miqë dhe prandaj është interesante po e sjell edhe sonte. Ishin të pengum sytë tyre që të mos e njihnin Jezusin. Pra dhe vetë Jezusi në një mënyrë a një tjetër ndoshta nuk ndoshta duke u shfaq pak ndryshe apo duke ndryshu pak pamjen, a kush e di se çka ka bërë tash ai se si jashtë shfaq. Maria Valtorta thot që jashtë shfaq i veshun si një kalimtar çfarë do, si një punë fshatari. Pra është një mistike që e ka pa këto. Gjithsesi, sidoqë që ti jetë shfaq, në ato momente vetë Jezusi nuk lejonte, pra, dhe të shohim më tej, sa do zgjas kjo, nuk lejonte që ato ta njihnin. Pse? Pse? Sepse ai e din. Do shohim më tej, pra, këtë do ta lej pak si suspans, më the. Duke edhe do ta meditojmë, pra, sepse ka nevojë që të hyjmë më thellë meditim, se kjo është diçka shumë e thellë. Sepse Jezusi nuk e lejonte që sytë e tyre të hapeshin më një herë. Edhe, pra, por le të jetë kjo një ngushëllim për ne sa për fillim, sa për le të themi për fillim. Në ato momente situata që ndihemi si dishepujt e Emausit, të mos harrojmë asnjëherë se Jezusi është pranë nesh. Është ngjitur me ne, por ai vetë nganjëherë lejon vetë që të mos e njohim, që të mos e ndjejmë prezencën e tij, sepse si Zot që është, ka një projekt më zgjuar, më thellë, e din vetë domethënë punën. Edhe, që se do me ditë pse, do e shikojnë më të ne. Atyn, që jenë qia, u shetë roft e mryt, artë në bërtria jote, u baft vënesa jote, si në qia dhe ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në ajepë sot, në i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, po në aliron e keqë jamen. Të falim i mari, i hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut të Jezusi. Shenja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët ta shënfil të vdekje son, amen. Të falim i Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut të Jezusi. Shenja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët ta shënfil të vdekje son, amen. Të falem i Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tanë Jezusi. Shenja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falem i Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tanë Jezusi. Shenja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, edhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hirplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutë për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hirplot është zoti me ty,
e bekuar je me gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar je me gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirit i shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Misteri dytë, Jezusi bisedon me dishepujt. Nga Luka 24, vargje 17 deri në 24. Dhe ai u tha atyre, që janë këto biseda që bëni me njëri tjetrin udhës, dhe pse jeni të rishtuar? Dhe një nga ta, ai me emër Kleopa, duke u përgjigjur i tha, je ti i vetmi huaj në Jeruzalem që nuk e di gjërat që kanë ndodhur këtu në këtë ditë? Dhe ai u tha atyre, cilat? Ata i thanë, që është një Jezusit nga Nazareti, që ishte profeti fuqishëm në vepra dhe në fjalë për para Perëndis dhe për para gjithë popullit. Dhe se si krerët e përfitërimve dhe kryetarët tanë e kanë dorëzuar për të dënuar me vdekje dhe kanë kryqëzuar. Por ne kishim shpresë se ai do të ishte ky që do ta çliron të Izraelin, por megjithkëtë sot është e treta ditë kur ndodhen këto gjëra. Por dhe disa gra në mes nesh në kanë çuditur, sepse kur shkuan herët në mëngjes te varri, dhe nuk e gjetën trupin e tij, u kthyen duke thënë se kishin parë në një vegim ëngjësh, cilët thonë se ai jeton. Dhe disa nga tanët shkuan te varri dhe e gjetën ashtu si i kishin treguar gratë, por atë nuk e panë. Ma në fund tash ky i riu, pra që ne e dim që është Jezusi, por dëshepët nuk e din, pra jena në këtë situatë, ne e dim që është Jezusi, por dëshepët se din, fillon ma në fund të flet me to. Është shumë i bukur këtë dialogë. Qa janë këto gjëra që po bisedoni me njëri tjetrin? Pse jeni të rishtuar? Shumë i fort Jezusi me të vërtet. Vazhdon, baj dhe mek, se nuk din nasi gja, edhe ju afrohat e tyne si një kurishtar, si një njëri qëfar do që po ecën rrugës, edhe ban dhe mek si kur s'din nasi gja, pra për këtë mjeshtrin e tyre, që më fakta është taj vetë. Duket, si kur ato bisedat, në që se duket edhe juve, që bajnë mamat me fmit e tyne, ku përflasim fëmijët e vegjël edhe fëmijët u tregojnë ca gjana që mund të kenë bërë dhe nanat i pyesin kështu sigurishtare. A sa mirë, po pse moj mami e bën këtë gjallë? Pse vizitove këtë lule? Pse ngjyrose kështu? Tash shumicën e përgjigjeve i din shumë mirë nanat, nuk është se kanë nevojë, por kanë dëshirë me dëgju fëmijët. Kanë dëshirë me dëgju fëmijët e tyre që të flasin, kanë dëshirë me dëgju se ç'a kanë më thënë, kanë dëshirë me dëgju zënin e tyre, pikë vështrimin e tyre. Pra, se si ato menojnë dhe arsvetojnë. Edhe Jezusi, kretë si një vla, si një baba i vërtet, shumë i mirë, shumë i amel, ju afrohat aty në dhe fillon e i pyt me kureshtje dhe shkë. Aqë mirë, sa arrind bajt dhe mek, si kur s'din gja, aqë shumë sa dishej po i zemrohen, që se e vutre e në fillim, si ka mund si mërë burë, si thujnë të mandë mëngë, shtu po paka shumë dhe me thënë, si ka mund si mërë burë, a jetën këtë bota për i ka vjen, i thujnë, sikur më thoshte mami ka herë mu kur pas sa vitesh në Itali, kur kthehesh në Shqipëri dhe i bëhet ca pyetje për Shqipërinë këto, më themi ca pyetje koti pa lidhje, që dihen domethënë ato skontate, si mund themi. Edhe o mos çfarë me të vërtetë me mam kanë, me të vërtetë këto, edhe ajo më përgjigje, hajt më të shqip që sikur mos më pas jetu kur në Shqipëri dhe ti më si ka mundsi ke harru këtë të gjana. Tash edhe dishepujt kështu i bën Jezusit. Po si është e mundur mos më e ditë për mjeshtrin e tyre, marr Jezusi nga Nazareti. Edhe i shpjegojnë pse. Sepse zani tash i ta imagjinojmë, të kthehen amrava më kohë 2000 vite, pra jena aty para 2000 vitesh. Zani ishte përhap kudo, gjithë Izraelin, se ishte profet i famshëm, thotë, në vepra në fjalë, bati mrekulli për dikohet e tjera tjera. Edhe si ka mundsi mos më e ditë. Edhe tash unë besoj si u ngec në fyt. Edhe duhet kalojnë kështu për shtymin në vështërsi dhe imagjinoni ndërkohë që flasin me te, bëjnë kështu, keni parasysh pra, sepse arrin të kjo pjesë. Si ato kujtimet e rana, ma të vështira, arrin të pjesa që Jezusi përfundon në mënyrë të mërshme. O, të kjo pjesa të ashtë i ato nalën edhe smunën ma, pra, ju ngecë më fytë për shtyma, sepse është si një plagë e hapun që rrjedh gjakë akoma në zemrën e tyre dhe dikush ja prek edhe ato si keni parasysh ato plagë që na i prekin ne edhe bup si kërcejmë si mbisusta kështu kur na i prekin ato gjanat tona dopte. Pra dishepujt nuk ndalen me kaq. Por çai thojnë tash? Përveç se e kalojnë atë pjesën premte sepse dhem tepër shumë edhe shkojnë dhe thojnë këtë mëngjes pra i thojnë dielën erdhën ca gra
edhe pan varin bash. Për më tepër, pan në ca e nxej, po lene ta shi gratë, sigurisht këto dy burët ishin pak maskiliste për menimin tem. Ishin burra dhe ishin maskiliste për menimin tem. Sepse, thënë, je vetëm ca gra, si me qenë ato gratë emocionume si natyra dhe hajtë më angatrojnë realitetin me andrat, kanë qenë tepër të emocionume, kanë kujtu se kanë pa ca vegime e nxejsh. Por, ato, pastaj thonë, disa nga tanët, pra, disa nga tanët, pra, nga tonë, pra, edhe apostit, se ato ishin tanët, edhe dishepujt meshkuj, pra, më tafër të Jezusit, se s'ka kushtje tjetër, disa nga tanët, dhjetë se edhe gratë ishin të tyret, pra, edhe apostit kishin gjetë varin bosh. Edhe dishepujve, asë që shkanë farë meni që Jezusi më tishtë të rinjallë, dhe është interesante, pra, gjithë këto fakte, ato qasmenojnë për vetëse rinjallës, edhe dishepujt e masit asë që ju shkon me një kjo, për më tepër, mira hera kishte përmtu Jezusi, e prapë ato e kishin harru. Besoni në gjithka për vetëse në realitetin e ringjalljes. Edhe që thujnë, e përmeni një herë kalim, dhe thujnë, ato gratë, ato ma, ato që kanë po ato vizionit, shto, thonë se a i jeton. Por, në fakt, nuk është si intereson shumë, sepse nuk ndalen të kjo punë që a i jeton. Ndo është a një pjesë e tyrja, thell, e beson pak, ose don me besu. Se është gjallë. Por duket se lajmi grave edhe i të tyreve, pra, ato tanët, nuk mjofton as pak, sepse na thot Luka, në që se lexojmë vëmendje shkrimin e shenjtë, e kanë ftyrën e trisht. Që do të thot kjo? Që edhe ne, kaj si këto dishepujt, në qofse digjojmë dikan për shumë mu, apo një prift, apo një shok, apo këdo që të flasë për rinjallën e Jezusit, si si e i mund të ketë ndje, apo të ku Jezusin i rinjallën e jetën e vetë, për të përdorë ato fjalë që thaj herë vëlla jam, tash unë mund ta edhe ta besoj që është ringjalli i Jezusit, por se dia më ndryshon gjë në jetën time. Edhe është e përmendi këtë frazë sepse është krejt e vërtetë. Është krejt e vërtetë, nuk ka bërë shumë përshtypje. Ne mund të jemi katolik shumë të mirë, mund të jemi edhe pak praktikant. Edhe mund ta duam edhe Jezusin me zemër, por prapse prap. Sikur këtyre dishepujve të Emausit, se ato ishin katolik praktikant, si shkonin mbrapa Jezusit derisa ishte gjallë. Pak ose hiq, pra, sigur këtyre në ndryshon, qofse ai është ringjall apo jo, deri sa ky lajm i ringjallës së ti të bëhet jo lajm i largët, por i afërt për ne. Okej, na than gratë, na than tanët, mund të jetë ringjall, e pastaj? Edhe sikur të jetë vërtet, zënë se besova, okej, ringjall, i lumtur, Zoti, ringjall. Sepse mund ta besoj, po zënë se besova, pra. E pastaj që më ndryshon mu këtë dhe me ditën, që më ndryshon jetën time, më ndryshon gja apo jo, që Jezusi është rinjallë. U knaqen ato gratë të e pa, u knaqen tanët, u knaqen i priftit, është i po, ca dëshmi që më vinë menje. U knaqen një prift që njani, që në Medjugorje, shkon si një njërë tjesht një ri single, një mundësisht edhe jo shumë besimtare, pa pritmas, i rësohë gjithka parasyve, edhe i shfaqet një vizion, vetëm fjala Jezus, i ka nëllë me të vërtete. Edhe ndryshon jetë, e normal bata dhe prift. U knaqë edhe një ish i droguar, që kam njohur në hospis ku punoja, që pas shumë vitesh, drogë, shkatrim, pas shumë lutjesh të nënës e saj, ma ka thanë personalisht këtë gjabra, i është shfaqë, për para, i është shfaqë në ftyrë, në pasqyrë, ftyra e ti është shkatrume si një plak, nuk ishte plak, ishte i riaj, por ftyra, pra, si plak, plot rruda, plot shëmtim, që ishte shpirti ti, si ishte duke u shndru, edhe pastaj, vetë kësaj është faqë edhe vetë Jezusi, si kur për të tirgu që po e shkon të dëmë jetën e vetë edhe qa po humbiste. Këto janë pra dhe të dishmi që kam dëgju personalisht nga këto njërës, edhe me një herë pra, saj ka ndodhë kjo gja, ka ndryshu jetë edhe është këtu një besimtar të madhë. Knaqen gjithë të njërës pra, shumë mirë, dëshmi të bukre, kanë pa Jezusin, shumë mirë, ju lumtë. Por mu që më ndryshon pra, që më ndryshon? Sepse derisa Jezusi i ringjallur nuk më prek jetën time, nuk më prek personin, nuk më prek plagët e mia, nuk më shfaqet mu, edhe nuk më flet mu personalisht, gjithë do të jemi krejt si dishepujt e Emausit. Me fytyra trishta, edhe pse me maska pseudo lumturie, duke ju largu Jeruzalemit. Jeruzalemi përfaqëson vendin ku është feja, ku i është Jezusi. Për shku drejt Emausit. Pra, drejt një fshati kot ashtu, drejt një, s'ka si njëri, s'ka si gjatë, thjesht, kot. Sa me hec, ashtu, pa rrug, pa drejtim, pa objektiv, pa si gjatë. Aty, gjenë që ja, u shenë të roftë e mërët,
Art mbretëria jote, u bë vënesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bien më të ndim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne më këtarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne më këtarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne më këtarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutë për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutë për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, virplotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Misteri i tretë. Jezusi qorton dishepujt e Emausit. Nga Luka 24, vargjet 25 deri në 27. Atëherë ai u tha atyre: O budallënë dhe zemër ngathët për të besuar gjithçka që kanë thënë profetët. Por nuk duhej që Krishti të vuajë gjëra të tilla që të hyjë kështu në lavdinë e tij? Dhe duke zënë fill nga Mojsiu dhe nga gjithë profetët, ai u shpjegoi atyre në gjitha shkrimet gjërat që i takonin atij. Pasi la që të flasin dishepujt e Emausit për një kohë të mirë, ja shpjeguan gjithë historinë, sikur thamë, në vërtetë, i thanë normalisht, nga këndvështrimi i tyre gjithmonë, tashi, më në fund, merr fjalën Jezusi. Edhe, cila është gjaja parë që u thotë normalisht? Budallën. Budallën zemër ngathët. Me të vërtetë, duhet jetë diçka shumë e fortë për mendimin tim, me të quajtë Jezusi budalla edhe zemër ngathët. Gjysmë ofendimi, më themi, plus që në qofse e thot Jezusi që e kalcisu veten, unë jam e vërteta dhe jeta, ka thënë Jezusi për veten e vetë, dhe thot që, thot budal, je shumë afër të vërtetës. Por më tepër, përdor këtë fjalë, edhe këtu do ndalim, zemër ngathët. Bibla, të pak të në Shqipë, në gjeta kështu pra, për këthejnë kështu, se dija ekziston në fjallar kje fjallë. Qa është kje fjallë, zemër ngathët, qa do thot? Me që nuk e gjeta personalisht në fjallorin Shqip, atëhere do të thotë se mund të menojmë ve se që ashtë. Zemër ngathët është një njëri me zemër të ngathët. Në knaqë, apo jo. Pra, një njëri, si do të thosht e vëllajem, nërdoka. Pra, një njëri i cili e ven pak në pun zemërën. Keni përsisht ato
vinjetat e zemrës edhe trurit, se di e keni pa ato, janë ca vines, ca vinjeta që bajnë së të mos studentet e mjekësisë, që janë vizatume, pra është zemra edhe është edhe truni, edhe zemra gjithë më plët emocione, që kështo që edhe i thot trunit gjithë një truni me pamje serioze, vizatojnë me syzi kështo 4 ore shumë serios. O, po ti trua nuk shkon asi herë me pushim. Kështo i drejtohet dhe me thanë. Pra, mund të themi që zemra këture dishejpojve ishte paka shumë ishto, ishte ngathët, kishte marrë valigjet, edhe kishte shku me pushime. Kurse truni punote ma shumë se gjduhej. Se, tham, ato flisim një tjetër në mjezusin dhe shpjegonin realitetin, por nga një këndvështrim pesimist, dzymt, trisht, pra, pa një dritë, se shikonin dritën fund tunelit edhe. Edhe jo pa qëllim mjezusi përdor pikërisht të fjallë. Zemër ngathët. Zemër ngathët, pra, nga dalët në zemër. Po si ka mundësi që se keni kuptu akoma, asë jo kisha thënë mira herë, se si duhet vuja, pasaj të rinë gjallës e tjërë. Edhe, më fali, pra, i thot Jezusi këtyre, edhe, dhe me thënë vazhdojnë më tej, që e thot, që se kisha, a i kisha një durim pa fund, dhe të themon për Jezusin, sepse, që banë, mëson në zanësve një të njënë. Pra, edhe pse ja ka thënë mira herë, prap vazhdon e ja mëson prap një dhe gjana. Sepse si hynë kokë, sigur ato mësusit, që të shmenë me jenë cëllënë zanësi, që sa do që t'ja shpigosh edhe, si nuk e hynë kokë t'i qka, dhe mund t'ja shpigosh edhe 10 herë, prap si hynë kokë, ishtu ishin edhe këto pra. Edhe kjo fjallë në zemën gathët, është e drejtume edhe drejt nesh. Kjo është bukura, pra, se ju ka thënë budalaja tyne, po, shkrimi shenë gjithmonë flet për ato, për edhe për ne. Sepse me në vërtet ne nuk kemi pas fatin që të takojmë Jezusin fizikisht, pra në nesh këto, që të ecë rrugës i kalimtar e tjerë, por e kemi patur, pra në shumë situata, në shumë njerëz, shumë rrethana të jetës, edhe s'kemi ditë me njoftë. Shumë herë në ndodh kjo gjë. Sepse, sepse zemra jonë është e ngathët. Tashi i bëjmë palesë çdo muskuli të trupit, çdo muskuli është po vjen edhe festina verës, kështu prova kostume si quhet tum Itali, pra prova rroba plazhit. Që nuk e di tash, shpresojmë që do shkojmë plazh se me këtë koronavirusin si dieta si gjë, por gjithsesi pra mund të filloj palestra, për me bë trupin e bukur, për kështu për verë. Por i bëjmë palestra çdo muskuli përveç muskulit të zemrës. Nuk jemi mësuar pra që me një gjuhë zemrën tonë, po flasim normalisht në mënyrë metaforike për muskulin e zemrës. Nuk jemi mësuar, me një gjuhë rrahje të zemrës. Dihet se është anormale sikur të mos i dëgjojmë qoftë për sekond. Dhe por flas për rrahjet e zemrës ato më thella, një zemër tjetër. Edhe nuk janë asmenimet e arsyetimet tona. Pra, nuk po flasim për këtë zemër, es po flasim as për menimet e arsyetimet. Sikur bani këto dy shepuj. Sa do të bukura të vërteta, pra ç'a do të thotë me një gjuhë zemrën? Kjo është pyetja tash, që na lind, sepse po flasim këtu për zemrën dhe trurin si dy antagonista. Më kujtohet një episod në fillim të kthimit tim, mund të them, vitin 2016, pata fillu me shku në kishë, kështu paka shumë mesh për ditë, edhe pas çdo meshe, kisha fiksim që dalesha pak për me bashkëpizetu zemër me zemër, mundohesha me sa mundesha me Jezusin, që kisha marrë gjatë kungimit, pra. Më lindë të një dëshirë, pra, spontanisht, sidomos pasi kisha bërë një tërheqje shpirtërore në majtë vitit 2016, edhe, ndjeja brenda në zemër që Jezusi më fliste edhe më përgjigjej. Kështu e ndjeja unë, domethënë ndërgjegjem, dukej sikur përgjigjej edhe më fliste. Edhe aq fort e ndjeja sa një ditë, e pyeta drejt për drejt në zemrën time. Ej, Jezus, po sikur këto fjalë që po ndjoj tash mos janë dialogu me ty, por ti jet ç't jet. Thjesht një riprodhim i mendjes sime. Imagjinoni çfarë pra dyshimi të fortë që kisha. Pra sikur mos jenë me të vërtet dialogu, sikur të mos jesh duke folë ti në zemën time, thellësisht, por të jetë një riprodhim i mendjesime. A duhet ta vazhdoj pra ta ndjoj zemrën time apo jo? Ishte pyetje drejt për drejtë, më i mend shumë mirë. Edhe në atë moment, me të vërtetë, ndjoj këtë zan brenda meje, zani i ndërgjegjës, më të thellë, që më thotë: "Qohu, dil nga kisha dhe sapo të dalësh nga dera do t'ja përgjigjen." Duket si fantashkend, por me vërtet ka ndodhur. Unë s'dija vetë si, po tash e noqa këtë zanë mbrenshëm, u drejtova me vrap nga dera, shkova
edhe ju betohem, sa po hapa derën, kisha përball një tabel të kishës, atë tabelen ku afishohen pra ato publicitetet ndryshme të tjerë, edhe kishte vetëm një publicitet në ato kohë, që unë normalisht e kisha vure fare herët e tjera, ishte për vullnetarët me të smurët, por që ishte shkruar aty, me një herë pra sa dola nga dera, lexova këtë që ishte shkruar në atë publicitet. Dëgjoje zemrën tane. Ishte italisht, ascolta il tuo cuore, italisht. Me të vërtet, diçka tepër e fortë në atë moment kur përjetoja. Nuk mund të besoja syve, pra. Atë shumë më kishte mrekullu, më emociononte. Sepse sa atë shumë ka emocionu, se ishte një shenjë, pra, ishte përgjigjë asaj pyetje që unë i kisha bërë. Edhe shumë emocionoj sa me të vërtet kam shku disa herë për me pa thjesht me vështru këtë publicitet edhe me ndje atë emocionin që kam ndje herën e parë. Ishte një epizod të thjesht, pra, por me të vërtet, ajo që duhet vej theksin, është se sa rëndësishme që të dalojmë qofë se puna flet truri, mendja, pra, apo në qofë se puna flet zemra. Ashtë shumë rëndësishme me dalu këtë gjë. Nuk është e lehtë me zbulu, sepse jemi zemrën gathët, në tha Jezusi, pra, kemi nevoj me qu muskulin e zemrës, në palestër, por kërë një gjojmë si Jezusi, ma në fund, por futet në dialog, si kur fut me këto dy shepujt, nga një herë futet të duke në qurtu, nga herë në fut në ishpull, por gjitha gjanë që banë, pra i banë edhe për vetëm për dashuri, vetëm sepse në do, ashtë e pa mundur, pra, sa do që mendjat futet, si kur bani me mu, pra, si spion, kështë, si një infiltrum, futet, se do në me prishpun menja, sa do që në dojmë në të ndu, zemra fiton për herë. A dyjnë, që jenë qilë, u shenë të roft e mërëtë, artë mërëtria jote, u baftë vunesa jote, si në qilë dhe shtu në tokë, bukën tonë të përdiqme në jepsat, në i falë fajet tonë, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjenë në dim, po në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirëplot është soti me ty, e bekuar jemi qitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tanë, Jezusi. Shentja Mari, nana hytë, lutu për ne më këtare, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është soti me ty, e bekuar jemi qitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tanë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hirëplot është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shentja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirit i shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Misteri 4.
dishepujt e ftojnë Jezusin në shpinë e tyre. Nga Luka 24, vargjet 28 deri në 31. Kur ju afruan fshatit për ku ishin drejtuar, a i bëri si kur dhe të vazhdojnë të më tutje. Por ata dituruan duke thënë, rime ne sepse po gryset dhe dita po mbaron, edhe a i hyri që të rime ta. Dhe si që ishte në trujez me ta, mori bukën, e bekoi, dhe si e theu, u andau atyre. Atëhere, atyre ju qelën sytë dhe njohën, por a ju shduk prej syve të tyre. Tashme, dishepojt me Jezusin kanë ecë mjaftushëm, mund themi, kanë pas kohë me i shpjegu gjitha shkrimet dhe mundshmet testamentit vjetër, gjitha profeci, gjithka, ta në gjatë i nga shpjegu. Tashme, po thuj për ngrysit, ashtë muskë, qili ka marrë një dritë blute e rrët në horizont, kanë gjel vetëm ca bojra midis rozës e portokallis, pra që janë mbetjet e perëndimit, mund themi, dielli që ka shumë i ka bezdis, pra po thuj ka perëndu, duke lar vetëm kujtimin e asaj dite të lodhshme, ka qenë një ditë plot emocione, plot intensitet, plot dyshime, plot dialog, plot jetë. Ma në fund, mund themi në këtë ditë, dishepujt kishin ndje se kishin jetu. Pasi tre ditë i kishin kalu si zombi, mund themi, si të satë vdegon që hecin për para, hec. Por, kuj kalimtar, që akoma se kishin njof, akoma se kan njof, kan bë kilometrët tana me te, se kan njof të akoma, kuj i kishte bë diqka, se di që i kishte bë, si pun magjistari, po, jo si ato magjistar që atim Shqipëria, që për që adion 10.000 lekë aty, të lidhi me vajzen që sta varë, apo të rregullojnë tan jetën aty ato, naçin kret. Por një magjistar nga ato të veçantit, një magjistar që kishte krijuar një magji të veçantë në zemrën e tyre. Gjithë ne, gjithë, edhe ato që në Shqipëri e kanë fiksim me shkute këto fotore me që i përmenim të magjistarët, ato që shikojnë filxhanin, që shikojnë dorën, për bilis edhe ato që bëjnë magji të zezë. Gjithë e kanë fund zemrës. Në fund zemës tyre këtë dëshirë. Me ndjetë pak e një herë një jetën e tyre këtë magji, po magjin e vërteta, jo atë magjin koti, që bajnë ato, këtë magji që ndjejnë në zemën e tyre dishepujt e Emausit. Pasi dialogun për orë tana me këtë pelegrin, me këtë kalimtar misterios. Më zgju, ndërko që meditoja, më zgju një kujtim shumë i veçanë që më fakt e kisha harru, por më merë dhe kështu flesh, i para ca viteve kur kam qenë në Erasmus në Vienë. Edhe patëm dalë me pi diçka buzë lumit Vienës, pra buzë Danubit. Edhe tek flisim me njëri tjetër me një shok timin, që më pëlqente shumë në atë kohë, për shumë motive ndryshme. Edhe fillum të flisim orë tona deri tek ndam me njëri tjetrin edhe eksperiencat tona më të bukura në lidhje me besimin dhe me jetën shpirtërore. Ishte pak a shumë me të vërtetë, prandaj më erdhi pra kjo eksperiencë. Si kjo e dishepujve. Ishte një atmosferë po thuj mistike, pra, sepse edhe në atë kohë po përëndon të dili, më i menë që u ktheva më shpi me një lumturi shumë të madhe në zemër, se atë darë kisha përjetu me të vërtet një moment bukur nga to, cilat nuk janë mendje dhe po goje që flasin, po janë zemrat edhe kuptohen fluturim, si, besoj se mund t'i ketë qëllu edhe juve në jetë diçka e tjilë. Pra, këto momente magjike, i kishin përjetu edhe dishepujt me këtë njëri, edhe prandaj jo vjen spontane kjo pyetje. Apo rrimë ne si u bë dark? Tashmë ky njëri që është i tani i zemër, ky kret mund ta imagjinojmë Jezusin, pra si një zemër e madhe. Nuk e di a keni dëgjuar të këngën Another Chance e Roger Sanchez, është një këngë para ca viteve dance, që është një vajzë që ecën me një zemër të madhe në dorë. Në rrugëve të New Yorkut, pra, ka një zemër të madhe kështu. Kështu edhe Jezusi, pra mund ta imagjinojmë një njerëz zemër është ai. Një njerëz i cili truni i thot a nuk shkon kurrë pushime, i thot zemrës. E kundërta, pra. Jo sikur na ndodh neve. Ai çka kishte bërë tash ky njeriu zemër, pra, njeriu Jezus. U kishte vuar edhe këtyre në lëvizje pak atë që thamë mos i bëra atë zemrën, pra. Po jo thjesht në kuptimin e emocioneve të bukura, të ndjenjave të këndshme, jo vetëm kët. Edhe kjo patjetër. Por diçka më e thellë, u kishte prek ato kordat, ato pjesë të thella, që askërkush nuk mund t'i njohë më mirë se vetën,
dhe askërkush s'mund t'i prek, askërkush s'mund n'a i prek. Ky i kishte prek këtyre dy shekujve. Ky njëri prej kishte transmetuar atë që quhet gëzimi thellë, hare. Që nuk është vetëm një emocion, pra në italisht është kjo fjala gjoja, po nuk arrit taman me gjetë shqip për kthimin taman fjalën duhur, se është ajo gjoja, pra kjo gëzimi thellë që vjen si pasojë si rrjedhoi e një prezence, e një si pasojë një prezence që të transmeton kët gëzim, pra që është vetë Jezusi. Nuk është vetëm emocioni të bukur valla, momentit. Le të imagjinojmë pak se si do kishte qenë që trish me Jezusin. E imagjinojmë pak, a fut në pak mskenë, sa do pak. Pra në ti, pra, balë për balë, me falë me te. A që më te për i rinë gjallur. Më një gjuhë zanin e ti, tamil. Më shiku ftyrën e ti të bukur, se ishte i bukur Jezusi, e thojnë të tanë. Besaj se vetëm toni i zanin me një gjuhë do të kishte qetsu shpirtërisht e mund t'i ketë zgjuhë nga gjumi i thellë që kishin ra dishepujt. E Jezusi që banë, e pranon ftesën e tyne. Edhe ato e fusin shtëpi, edhe pse e din se kush është ky njeri, më falni, edhe pse nuk e din. Por tashmë nuk arsyetojnë më me kokë, por vetëm me zemër. Edhe zemra e tyre pikërisht sikur mpati i than edhe mua, pra Jezusi dëgjoi zemrën tënde, si për herë nuk gaboi. Pasi zemra nuk gabon kurr, kur është me vërtet zemra. Fal këtij gesti të ftuarit të Jezusin shtëpinë e tyre, gjest shumë kurioz, dishepujt mundën që të shikojnë dhe të njohin më në fund Jezusin e ngjallur. Pra që më në fund, ju shfaq. Edhe sikur patëm thanë më sipër, jo vetëm që ata ishin zemër ngathët, por edhe a i vetë donte misteriozisht të shje lidhe me pjesën e parë. Jo vetëm sepse ishin zemër ngathët, por a i vetë Jezusi, pra donte që ti fshihej, por t'ju shfaqër vetëm të shje në fund. Po pse? Pse vonon ka shumë më jo shfaq? Pse i lenë mërprit ka shumë? Edhe më fakt, pse në lenë edhe ne të presim ka shumë? Një situatë që s'ndryshon, një problem që s'ka zgjidhje, lutje të paralizuara. Kujtohet këtu një pacientje ime që më thoshte që nuk besonte më sepse para se më vdek baba i vet, me të fiumin kishin shku kudo, nëpër kisha më lut, kishin nes qiria ne këtej përshrimin e tij dhe ai kishte vdek. Kishte drejt ajo. Ajo ishte lutur dhe nuk ishte realizu lutja. Kishte drejt pa më parë. Dishepujt kishin drejt. Ishin lut për Mesin, kishte ardhur Jezusi, kishte menuar se ishte Mesia e kishte vdek. Edhe vazhdonin pra kishin drejt, derisa vjen dikush. Vjen ai dikush që me magjinë e dashurisë së tij e transformon realitetin që ato shikonin, duke u thënë vërtetën e vërtetë, sikur thoshte shoku imi. Vërteta e vërtetë. Jezusi pra i respekton dishepujt e tij deri në fund. Nuk fute papritës në bisedë duke thënë: "Ej, un jam Jezusi, jam ringjall, shikoni sa i fort jam, besoni tek un." Ec me to, ç'a ban? Ecën ban kilometra tona me to, buzqesh me to, dialogon me to, i ngjon me vëmendje. Edhe arrin u fut deri në shtëpi me to. Bëhet pra mik i tyn intim. Edhe pastaj ju shfaqet. Për atë çka është, ose më mirë zemra tyme. Masi e ka palestru zemën, pra masi jo ka palestru zemën, e ka bab palestër, është e gatshme tashme, me shiku edhe me pranu lajmin e mirë. Jezusi është ringjallur dhe është i gjallë para tyre. Atyn që jenë qilë, u shenë të roftë e mrytë, artë mbërtria jote, u bavë dhe nesa jote, si në qilë ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme në arjepë sotë. Nga i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë. E mos në lërë të bia në të ndim, po në lirën nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, i rëplohë të rësoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku të Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, ta shënë fil të vdekje son. Amen. Të falim i Mari, i rëplohë të rësoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënë Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënë Jezusi. Shenjtja Mari, nana hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë është zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi.
Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd. Jezusi, Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd. Jezusi, Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hir plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nana e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiati të Birit të Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Misteri 5. Dishepujt shpallin Jezusin e ringjallur. Nga Luka 24, vargjet 32 deri në 35. Dhe ata i thanë njëri tjetrit: "Po a nuk na digjej zemra për brenda kur ai na fliste udhës dhe na hapte shkrimet?" Në po atë qast u ngritën dhe u kthyen në Jeruzalem, ku e gjetën të 11-et dhe ata që ishin mbledhur bashkë me ta. Njohen pra më në fund Jezusin ringjallur, por sa e njohen direkt ju zhduk para syve, na thot shkrimi i shenjtë. Dikush mund thot: "Hajt tash se bollë kishte nejt me to tan kohën nga Jeruzalemi në Maus, çaj duhet më." Fakt gëzimi që kishin e lën prapa Jezusi, edhe pse u zhduk më një herë, sigur ato ishte tepër i madh, sigur ato gratë që vënë shumë profum, edhe kur dalin pastaj edhe pas ca orësh, për shembull zbresin shkallët, kur një njeri zbret ato shkallë që kanë zbrit ato pas ca orësh, një gjatë i profumi prap. Kështu edhe Jezusi prap. Profumi që lën Jezusi pra, edhe lumturia që ai lën mrapa, një gjatë edhe mrapa. E para sepse është vetë prezenca reale e Jezusit, që është hare, gjoja, kjo fjalë që s'po arrit dot me gjet tamam fjalën shqip. Është lumturia, është paqe. E dyta sepse u kishte hap zemrën, thamë, kishte palestru zemrën, se bot nga të kishin. E treta sepse ishte lajmi i mirë, që ato s'arrinin të besonin, as për i grave, as për i të tyne, as kërkuit. Tashi, pra, gjithçka atashmë ishte realizu, Jezusi ishte i gjallë. Edhe s'marrën aty, ashtu sikur ndodhën çdo kthim të vërtetë, të thellë, të sinqertë nga Jezusi, është e pamundur me të vërtetë që të mos linë dëshira e madhe pa frenushme, s'ka mundësi me frenu, as kërkush e zjarët që me dëshmu Jezusin dhe atë që ka ba me ty dhe me jetën tane, është e pamundur me të vërtetë. Do të thoje që në qofë se kjo dëshirë nuk linë, ka një problem. Ose nuk e kemi jetu akoma me të vërtetë, ose noshta akoma duhet me ba shumë palestrë zemrës sonë, sepse është tepër ngatet, është obeze, ka ca teprica. Pra, na thot shkrimi, ato kthehen në Jeruzalem. Prap, kthehen në Jeruzalem. Si ka mundësi, kanë bërë në 20 kilometra, si ka mundësi. Po që ajo intereson aty në vo, oh, kishin pa Jezusin e gjallë. A e dim se që do thot. Në fakt, nuk e dim se, as ne, as unë, as ti s'kena pa sfatin në pa Jezusin e gjallë me trupë me shpirt. Në është vetëm në përmjet shpirtit tonë e shikojmë, pra në shpirt e shikojmë. Pra ato kthehen edhe për mjo thana posteve dhe shejpeve që e kanë pa me sy të tyne, Jezusin e gjallë. Edhe imaginoni tash kur kthehen aty, a kena pa Jezusin, ishin aty gratë, ato gratë që ato nuk i, që i shpërfilën, pra, nana mrekullueshme e Jezusit, pra, nana këshillit mirë, që e thamë, e përsërisim, e festojmë nese me 26 prill, e dashurumja më shumë përfolura dhe në ditët e sotme, Maria Magdalena, ishte Maria Kleopas, edhe ishte edhe Suzana Përbiles, ishte edhe nana Judi Iskariotit, e tratarit, sepse ata ju ishte në zanë se Jezusit, më vërësisht të ashtë se që a kishte ba Juda. Gjithë të gra një farë mënyre, pra, duke sikur që këto dishepe duke sikur pra i shpërfilin, përshmonin,
Hajtë ma janë gra, shkretet, kanë vujt, janë fantazitë të tyne. Ta shi imaginoj Maria Madalene, nuk ajo ma shenjë tja ime me pra. Që ju thot, ju thash mërë, ju thash mu zbesus, mirë keni që meshtri ju ka thënë, budalej. Pra, imaginojmë kështu. Pra, du të ketë pas një harel në gëzim të pa fund me distyre. Sepse, ma në fund mund, danin, pra, mund të ndanin me të vërtet lajmin e mirë. Pra, unë gjilin, si kuj është lajmi i mirë. Që Jezusi është rinxal, me të një mbëdhjetet. Se na thot Luka se i 12-ti e dim se çfarë funi kishte bën, edhe pse nana ti ishte aty. Edhe atyre pra nuk ishte nevojë tu thoshe direkt Jezusi shkoni e shpallni ungjillin tu në dy dyshepëve. Bahuni nxënës pra i mësoni tjerë, sepse vet zemra thamë, palestrume tashmë, nuk ishte folë, nuk ishte thënë. Edhe në fakt ato shkuan e bën këtë gjë, jo vetëm te grat, por na thot historia kishës se njëri prej tyre, që është Shën Simoni, është Shën Simoni edhe festohet në 27 prill, do e festojmë mas nesër, pra njënin për këtu në dishepëve të Emausit, quhet Simon, e festohet mas nesër, me njëherë pra pas festës e zojës këshillit mirë. U ba, pra Shën Simoni u ba i peshkëv i dytë i Jeruzalemit në vitin 63. I pari i peshkëv i Jeruzalemit është Jakobi i vogël, i dytë bëhet ky. Pra Shën Simoni si pas traditës ishte edhe një afrëm i Jezusit, afrëm gjaku, një si pun kushrini, më themi largët. Por është shumë interesante sepse edhe pse i afrum gjaku, prapse prap nuk e njohu Jezusin. Derisa zemra e tij u hap pas palestrës që tham pra i bën Jezusi. Pra, para hapjes së zemrës nuk kanë rëndësi as sa vite ke qëndru me Jezusin, as i ai e kushëri i afërt ai largët, as sa e ke patur barmakullia predikime. Ka rëndësi vetëm hapja e zemrës ndaj faktit që Jezusi është ringjall, duke fituar mbi vdekjen për gjithmonë. E mbyllim me të falemi mbretëresha, duke ju lut zojës këshillit mirë që nesër është festa e saj, që të na baj me kuptu gjitha këto gjëra që kena thënë sonte, na hap zemër, si kur i ban Jezusi me dishepit e Emausit, për me e njo edhe për me fol me Jezusin e gjallë. Të falemi mbretëresha, nana e mëshirës, jeta, mbëlsimi dhe shpresa jonë, të falemi. Ty të thërasim në shkretet bite e evës, që po fshajme, po gjëmojme, po qajme në këtë shekull plot me latë. Deh pra, pajtorja jonë, ata sy të mëshirëshim të tu, sili për nesh. E Jezusin të bekumin frytin e barkut tëndë, pas kësaj shkëtije na i ka dhe. O e dhimshmja, o e buta, o e amla, virgjera mari. Amen, ashtu qoftë, dhe mërtatit e birit e shpirit e shenjt. Amen. Natën e mirë, falim derit.